100 milion dollar do të shpenzohen nga qeveria shqiptare për rehabilitimin e urave të dëmtuara. Në një intervistë për Euronews Albania, drejtori i RSH-s bën me dije se është gati kredia që do të mundësoj këtë projekt. Banka Botërore, para në fillimin e muajit mars, miratoi në bordin e tyre kredin për Republikën e Shqipërisë, si në total bëhet fjalë për një investim për 100 milion dollarësh. Rehabilitimi i urave fillon këtë vit dhe vazhdon për 7 vitet e arshme në kuadrë këti projekti. 27 ura të shpërndara në të gjithë teritorin e Shqipëris, të konsideruara të dëmtuara do të rehabilitohen, një pjesë e tyre do të bëhen dhe të reja. Projekti do të nisë në shtator dhe së pari do të ndërtohet ura e Beshirit. Në vitin e parë starton me 3 ura, është ura e Beshirit, që bëhet një ure, ura e Birojt, në Gjirokastër dhe ura e Dragodit ose ura e Tepelinës që do bëhet një ure në Lumi Vjosë, e cila lidh të gjithë qarkun e Tepelinës me qarqet e tjera që janë përballë lumit dhe i krijon facilitet dhe me maljet. Studimi për gjendjen e urave është bërë menjëherë pas tërmetit e 26 nëntorit në 2019, pavarësisht dëmtimit të tyre. Drejtori i RSH-s siguron se asnjë urë nuk është e pakalueshme. Të gjitha ndërhyrjet janë bërë që këto ura të kthehen në standardet më të larta, të rrezikshme. Për kalimin sot nuk kemi asnjë. Në të gjithë Shqipërinë numërohen 186 ura, por vetëm 101 prej tyre rezultojnë të skeduara që kanë problematika dhe do t'i nështrohen procesit rehabilitues. Urat në Shqipëri janë kryesisht të ndërtuara rreth 50 apo 70 vite më parë.